konsiderohet të tronditës raporti fundit i paraqitur nga ministrja gjermane e punëve të brendshme Nancy Faeser dhe presidenti i mbrojtjes kushtetuese Thomas Haldewang mbi gjendjen e ekstremizmit të djathtë brenda autoriteteve të sigurisë këto 3 vitet e fundit. Ai konstaton 327 raste punonjësish që kanë lidhje me skenën ekstremiste të djathtë apo me Reichsbürger, individët refuzues të shtetit gjerman. Rastet e përfshira në raport janë ato të konfirmuara dhe ato me dyshime konkrete që kalojnë nëpër procedurë verifikimi. Në përgjithësi është vëzhguar pjesëmarrja e punonjësve në aktivitetet e ekstremistëve, kontaktet me partitë ekstremiste apo thirrjet Heil Hitler. Edhe pse disa persona kanë qenë aktiv në grupe chati, në të cilat janë ndarë përmbajtje ekstremistësh të djathtë, ky raport nuk ofron të dhëna për një rrjet ndërrajonal ekstremistësh mes autoriteteve të sigurisë. Ministria e Brendshme u shpreh pas publikimit të tij se nëse dëmtohet nga brenda integriteti i këtyre autoriteteve, atëherë një gjë e tillë do të jetë e rrezikshme për shtetin e së drejtës dhe demokracinë. Në radhët e shërbimit informativ ushtarak që përfshin 242.000 ushtarë të Bundeswehrit dhe civil, janë zbuluar 83 raste ekstremizmi. Tek policia federale, që numëron më shumë se 54.000 punonjës, ranë në sy 18 ekstremistë të djathtë, ndërsa në organet të tjera të sigurisë rastet kanë qenë më të pakta.